Ka mundësi të më thoni ju, ku qëndron lishmëria e AŠK-s për të hequr pra dhe anulluar lejen e legalizimit, si kundër e lexova më sipër, kur në bazë të ligjit AŠK-ja të nderuar nuk mund të zhvesh nga pronësia asnjë person në Republikën e Shqipërisë. Maksimumi që AŠK-ja mund bëj, vendos kufizime mbi pronë dhe në bazë të gjyqit që normalisht do marri përparësi për regjistrim pronari që ka regjistruar i pari dhe regjistruar i pari është Kristaj Qiqi, nuk mundet të vendoset nga asnjë zyrë e Republikës Shqipërisë për t'i hequr pronën Kristaj Qiqit. Tani, zonja Bici, të lutem, mereni këtë urdhër, studiojni, interpretojni, dhe ne do flasim dhe zyrtarisht së bashku për të marrë një përgjigje, sepse ky vendim i nderuar, ky anullim ka çuar zyrën përmbarimore dhe ka ardhur tek ju.